Marë një çmim të rëndësishëm, reporteri i vitit, po e mbaj unë në dorë për momentin, po sigurisht është i Erionit. Motivacioni është i tillë. Çmimi reporteri i vitit i jepet gazetarit Erion Skëndaj, reporter i këmbgulljes dhe kurajo së lartë profesionale. Përmes raportimit të tij ka shkaktuar rritjen e ndjeshmërisë humane të opinionit publik kombëtar dhe reagime institucionale. Raportet e tij televizive gjatë vitit 2020 për pasojat e pandemisë COVID-19 dhe risqet mbi popullatën përbëjnë modelin e gazetarisë profesionale. Kolegun Skënda e kam në studio në këtë moment. Përshëndetje Arion, kënaqësi të kem këtu urime për çmimin. Faleminderit Ola, shumë faleminderit dhe si ndjehesh? Shumë mirë, është çmimi im i parë. Dhe falenderoj edhe organizatorët, Unionin e Gazetarëve që më vlerësoi për këtë vit, një vit shumë problematik. Një vit i ngarkuar për fatin e keq të gjithë botës, po jo vetëm shqiptarëve. Ne sapo dolëm nga tragjedia e madhe tërmetit, u desh të përballemi edhe me këtë smundje që është më shumë se një flamë. Dhe faleminderit Unionit Gazetar, faleminderit gjithë atyre që kanë besuar tek unë në atë çka unë kam thënë përmes ekranit News 24 për 12 vite. Jam përpjekur të jem vetvetja, realist, objektiv me sa mundësi ka Shqipëria, edhe të them të vërtetën. Ky është një çmim, më bëri përshtypje që ja dedikove dy kolegëve tanë, të cilët për fat të keq janë ndarë nga kjo jetë në moshë fare të re. Pse? Në fakt do doja ta ndaja me disa kolegë edhe të tjerë që janë të ndjerë dhe ata që nuk jetojnë më. Por me Mandin dhe me Lulin unë në fakt kam patur lidhje shumë të forta në punën time mbi 10 vite me të dy. Dhe realisht doja që ata të ishin edhe të ndanin në gëzimin me mua, sepse kemi bërë shumë gjëra të bukura, ndoshta do të kishim marrë edhe ndonjë çmim edhe më herët, sepse kemi qenë në momente shumë të vështira që nga përmbytjet në Shkodër, në tërmetin në Dibër, protestat që nga 21 janari etj. Kemi qenë në ngjarje shumë të ndihmshme që ka përjetuar vendi ynë në dekadën e fundit dhe unë i kam darë hallet dhe problemet me kolegët. Për ta kuptuar dhe të gjithë ata që na shikojnë, ndoshta gazetari merr meritat edhe pa drejtë gjitha, sepse gazetari është pjesë e një trupe, edhe i vetëm nuk mund të funksionojë, është një grup xhirimi, po mundohet të thotë Erioni, që e bën të tërën. Por gazetari është ai i dukshëm, le të themi. Absolutisht. Operatori është po aq i rëndësishëm, shoferi që na çon atje është po aq i rëndësishëm në vendngjarje dhe të tre si grup mbështesim njëri tjetrin, suportojmë njëri tjetrin edhe në situata shumë të vështira që mund të na krijojnë terren. Dhe për këtë arsye e kisha si obligim, si detyrim moral, si vlerësim për punën e këtyre njerëzve që janë pas kuintave dhe nuk shikohen. Është një armatë tërë operatorësh, gazetarësh në studio, montazhierësh, edhe pse jo dhe shoferë, dhe ata janë pjesë e grupit të xhirimit dhe unë ndaj ja dedikoj atyre më shumë edhe se vete, sepse nuk e di, më ka lënë një breng shumë të madhe largimi tyre nga jeta dhe do doja të isha mirë njohës me ta. Më vjen mirë, është mirë kur njeriu në fund të ditës ka edhe mirë njohjen, edhe është për të vlerësuar kjo. Erion Skëndaj ka një karierë të gjatë në gazetari, apo jo? Ndonë se kjo është çmimi i parë, ti ke një karierë të gjatë në gazetari. Sa vite u bën? Unë kam filluar në media që në vitin 2000 në radiot lokale të qytetit tim, ku jam rritur, në Kavaj. Më pas vazhdova universitetin me vonesë shumë të madhe për shkak edhe të emigrimit jashtë për disa vite. Pastaj vazhdova punën sërish në qytetin tim të Kavajës, jam mirë njohës qytetit tim, sepse aty holla, le të themi, hapat e para si radiofonike dhe televizive. Më pas falenderoj realisht edhe ish drejtuesit e Newsit, Carlo Bolino dhe Alba Maltezin, ata më morën nga një gazetar rrethi dhe më sollën në studio. Dhe më pas, bashkëpunimi ka qenë super fantastik me drejtuesit aktual, që më ka dhënë shumë besim, nuk më ka rënë kur telefoni. Kaq mjafton për ta kuptuar publiku që unë kam bërë punën time. Dhe në komentimin që i kam bërë çmimit, nuk kam bërë like as kujt. Re kam thënë vërtetën, falë drejtuesve të mi, më ka lënë të bëj punën edhe unë jam këtu ku jam sot. Po jo vetëm drejtuesve, edhe stafit të redaksisë. Ne punojmë si një familje, punojmë si një grupi i unifikuar. Një njëri vetëm nuk mund të bëj shumë gjëra, mund të bëj pak gjëra,
ndoshta ndonjëherë dhe mund të shkëlqej, por nuk mund të arrij dot të bëhet një gazetar i mirë në qoftë se nuk ka kolegët pranë. Në të mira dhe në të këqija. Ke punuar në teren, po ke punuar edhe në studio. Ke drejtuar një emision në News 24, Studio 24. Dhe kishe në fokus çështjet e sociales, le të themi, socioshëndetësore, apo jo, gjithmonë kanë qenë në fokusin tënd. Është më bukur terreni apo është më bukur studioja? Ta them të drejtën, Ola, edhe për studion kam nostalgji, po terreni më jep frymarrje. Edhe kur isha në studio, besoj e mbani mend lart studion dhe shkova në përmbytjet në Shkodër. Po. Sigurisht që mbajmë. E përjetoj terrenin me të mirat dhe të këqijat, ndonjëherë dhe i lodhshëm, ndonjëherë edhe me brenga shumë të mëdha të atyre njerëzve që ne i takojmë terren dhe kanë halle familjare dhe ne dashur pa dashur bëhemi pjesë e problematikave që ata kanë. Dhe këto problematika nuk i lëm dot, nuk i kyçim dot brenda punës, i marrim një pjesë të tyre me vete, edhe puna vazhdon edhe mbas orarit zyrtar të punës në shtëpi. Dhe me punën time jam përpjekur që të shkoj përtej gazetarisë, pse jo t'i ndihmojmë këta njerëz në kushtet e Shqipërisë. Ndoshta në botën e civilizuar gazetari është ai i ftohtë, ai i strikt që mbetet vetëm tek lajmi dhe mundohet që ta jap atë me ftohtësinë akull, po në Shqipëri është e pamundur. Ne jemi një vend me shumë brenga të trashëguara para 90-s dhe të krijuara rishtas në këto 30 vite. E kemi shumë vështirë që kputemi nga hallet, sepse ne jemi vetë popull. Kemi vetë ato halle që edhe transmetojmë. Jam përpjekur me atë shkall objektivitetit të mundshme për kushtet e Shqipërisë, të jem gjithmonë me zërin e qytetarëve. Por, era erës emocionet të kanë bërthyer edhe ty, si që ka qënë rasti me tërmetin e 26 nëntorit, si që ka qënë rasti kur bashkë kemi qënë lidhjet të drejt për drejt nga Thumana, ku nëzireshin njërës të pajet dhe gëzonim kur nëzireshin njërës të gjallë, apo jo. Emocionet të mbërthyen fort aso koha. A ishin gjarë të rënditse, gjarë shokuse për këdo. Për ne që ishim aty dhe i pam të kësa dilin nga rënojat, për kushtimin e njerëzve pa dallim, ishin apo ishin zyrtar të institucioneve, edhe pse pa doreza, pa mjetën, pas gjë, rrezikun jetën aty, ishin ngjarje vërtet tronditëse, rrënqëse. Donim që të bënim më shumë se sa tipnim lajmin, ndoshta edhe ta linim mikrofonin, të bënim diçka, po çfarë mund të bënim ne, kur aty kishte mbi Rënoja mbi 200 njerëz që kërkonin, çfarë mund të bënim ne më shumë. Dhe mbeteshim vetëm tek fjala, tek ajo ana sentimentale. Gazetari fjalën ka. Ne kemi shkuar dhe jemi përpjekur që të bëjmë më shumë, pse jo edhe të lëvizim gurë, që këto gurë pastaj të çojnë ujë tek e mira, të bëhet ajo gjëja për të cilën gjërat kanë shkuar keq, por që ekziston mundësia të bëhen mirë. Kjo ka qenë thelbi. Ne kemi parë që në fund tunelit ka dritë, por shumë herë burokracitë, pengesat, në militantizmin ndonjëherë pengon shumë në këtë vend të drobitur nga 30 vite demokraci që nuk po shef dot akoma dritën e vendeve fqinje, po realisht jemi mundtuar për mirë. Asnjëherë nuk kemi patur në thelb të fabrikojmë lajme. Asnjëherë. Dikur si ka pëlqyer të djathtës, sot ndoshta mund mos i pëlqejnë majtës fjalët e mia, por ne do jemi me popullin. Nëse populli mendon dhe thot atë që thot, ne jemi me ta. A ka ndodhur ndonjëherë Erjon të thuash mjaft më, nuk dua më të jem në këtë profesion? A ka ndodhur të pendohesh për profesionin që ke zgjedhur? Asnjëherë. Asnjëherë. Me unë ndoshta nuk e di, unë jam bërë si pas modelit, ose më sakt, jam pak idealist në këto gjërat e mija dhe jam bërë si pas modelit të fillesave të emisionit fiks fare. Si pas atyre gazetarve që dilin edhe përbaleshin me problematikat. Edhe unë mendoja që gazetaria duhet jetë një aliat shumë i fort i popullit në këto kushte kur pushtetet në Shqipëri nuk ja kam pas me aqë me bon sens popullit vetë. Dhe e kam parë gjithmonë gazetarinë si dritare që njerëzit të mund të shprehen dhe përmes shprehjes së tyre, sa më e fortë, sa më i unifikuar të jetë zëri, lëvizin gjërat në anën tjetër, në atë murin e palëvizshëm të pushteteve. Dhe unë gjithmonë kam menduar që gazetaria duhet jetë në duart e qytetarit, në qoftë se ajo bie në duart e pushtetit, ne kthehemi ke 45 vitet monizëm ku kishim një televizion dhe ku redaktorin e bënte sekretari partijës. Unë nuk do doja kur që të riktheshim prapa ty. Doja që të bënim gazetari
pranë qytetarit. Nëse jemi pranë qytetarit, e kemi bërë atë funksionin tonë. Ky është Erion Skëndaj, të nderuar shikues. Ky është pasioni i tij për punën e vështirë që ne kemi të gazetarit. Me që e kam në studio, se jeni mësuar gjithmonë të na ndiqni në komunikime live, por Erioni në terren, zakonisht ai gjendet gjithmonë o në spitalin COVID-1, o në spitalin COVID-2, o në 3 tani, sepse kemi 3 spitale COVID funksionale. Unë e kam në studio në këtë moment, kështu që do përfitoj ta pyes për situatën me koronavirus sot. Në bazë të informacioneve që kolegu Skëndaj gjithmonë ka, çfarë ndodh në vend, Erion? Atëherë, sot kemi një situatë më të mirë se dje. Por jo aty ku do të duhet të ishim. Kishim rreth 4-5 urgjenca, pritja ishte rreth 20-25 minuta, jo me orë, si dje. Kjo është situata sot në spitalin COVID-1, po. Ajo që më shqetëson janë këta qytetarë që ende nuk marrin informacion dhe është një moment kur vjen një koordinator dhe mblidhen 100 qytetarë për ta pyetur dhe ai nuk ka. Përhallin e vet. Ai nuk ka mundësi. Nuk ka një koordinator, nuk ka mundësi t'i jap shpjegim. Se nuk ngrihet një zyrë informacioni për dhënë informacion për njerëzit që kërkojnë. Asnjëherë nuk e kam kuptuar. I shikoni këta policët dimër ver, diell shi, rrin aty, s'ka një pik ku të rrin. Të rrin të mos ti timbuloj shiu. Ata punonjësit e policisë janë të përhershëm aty, kanë 8 muaj. Dhe kjo smundje duket se do vazhdojë edhe për ca kohë. Derisa dukshëm shqiptar do të arrijnë imunitetin e tufës. Kështu që un kam përshtypjen, një kërkohet urgjent një zyrë informacioni, sidomos tek infektivi që çalon shumë puna. Ja ku e keni, një koordinator, pamit flasim vet. Një koordinator me 10 familjar. Sa i zoti mund të jetë një koordinator të jap përgjigje 10 familjarëve, përgjigje ezauruese duke qenë se ai nuk është mjek. Është personel civil që jep informacion. Aty duhet jetë, duhet një orar. Një orar fiks ku tipet informacioni, të jetë një mjek i dedikuar, të jap informacion gjive nga 2 minuta. Mund si ish me një tablet siç e ka Italia, shkon tek familjari, i tregon familjarit ja është mirë, ja bën me dorë kaq. Kaq ka nevojë ata familjarët. Për 3-4 dhëna aty jashtë, për të mos ndëtur ja, tani u hap shtegu për të dhënë ushqime e ndresa, pse? Pse ishin 7 media përpara. Jo, nuk duhet bëhet kështu. Kemi 2 spitale, unë kam thënë, 2 spitale Covid, 2 botë të ndryshme. Tek sanatoriumi nuk pret sekondi. Vjen personi i dedikuar që është ndihmës infermier, i merr menjëherë me një letër për sjellse ja çon familjarit. Edhe informacioni shumë i hapur, shumë i mirë, shumë me bon sens. Pse tek infektivi çdon? Unë kam përshtypjen nuk janë mjekët, është mënyra e organizimit të punës. Sepse mjekët janë mjek dhe janë po aq me dëshirë për të shërbyer pacientin si ke infektivi si ke sanatoriumi. Por kam përshtypjen çalon organizimi. Dhe një pjesë e mlefit që pacientët e përcjellin përmes mikrofonit ton ka të bëjë me mos informacione. Mungesa informacionit krijon idera pastaj nga më të ndryshme dhe pastaj me të drejtë dhe pa të drejtë fillojnë dhe gërlojnë edhe rrjetet sociale sepse normal njerëzit kur zinë çfarë do bëjnë, do shkruajnë. Cila është ndërkohë gjendja e të shtruarve në përspitale? Situata është kjo. Tek COVID-3 sot për is vërtet edhe ditë pushimi nuk arrita dot me informacion, po deri dje ka patur rreth 70 shtruar nga 153 që ka spitali. Të mos harrojmë, COVID-3 është një spital që do të trajtojë rastet mesatare dhe të lehta. Nuk ka eksperiencën trajtimin e COVID-it siç ka COVID-1 dhe COVID-2. Dhe vetë qeveria e ka etiketuar si zjatim të spitalit COVID-1, që do të thotë rastet në prag shërimi të shkojnë te COVID-3. Kjo e bën COVID-1 ishin tabel qitje për rastet e rënda. Dhe kjo është arsye pse nuk mbushet COVID-3 100% ku ka kaq shumë shtretër, sepse mjekët aty nuk mund të përballojnë dot format e rënda klinike. Sa i përket spitalit COVID-2, sanatoriumi ka një gjendje të qëndrueshme, ka rreth 170 shtretër e pohuar nga vetë të zënë, e pohuar nga vetë kreu i shërbimit në një dalje publike për televizionin e kryeministrit, RTV. Dhe ai tha, kemi 170 shtretër, por mos harrojmë kapaciteti është 200-210. Çfarë ndodh nesër, se nga nesër të gjitha rastet e Tiranës do kalojnë në sanatorium. Mbyllet cikli një mujor dhe rotacioni i kalon të hënën apo nesër. Unë e di nga data 15. E kuptoj, po. Sepse është datë fikse, 15/15. Pra nga nesër kalojnë në sanatorium. Tani sanatoriumi ka vetëm 30 shtretër të lirë. Urgjencat do të ngriten në mënyrë të menjëhershme në sanatorium. Për ta kuptuar shqiptarët, 50% e rasteve të rënda i përkasin jugut dhe veriut, respektivisht 25 me 25.
Tirana vet ka pjesën e Luanit, ka 50% të rasteve të rënda. Tani Tirana kalon njëherë një muaj në njërin spital, njëherë në tjetër. Dhe një muaj. Dhe kur kalon plus 25% të Veriut apo të Jugut, shtohen dhe 50% të Tiranës. Ne shkon në 75%. Sanatoriumi 30 vendet lira ka. A do të hapet spitali COVID-4? Besoj se me mbushjen e sanatoriumit, 4 mund të bëhet shtojtëse e spitali COVID-4. Çështja është këtu. E dyshit. 4 të bëhet shtojtëse e spitali 2. Po, çështja është këtu. Në qoftë se, dhe këtë e kam bindje, bindje jo si gazetar, por bindje me për shkak të bisedave të gjata me shumë e shumë mjek, me mjek reanimator, me mjek infektolog, me mjek pneumolog dhe me mjek kardiolog, dhe epidemiolog, në qoftë se ne nuk decentralizohemi si Kosova, si Serbia, si Maqedonia, si që ka gjithë Europa, që të ketë klinika COVID-i në të gjithë rrethet dhe vetëm rastet e rënda të vinë në Tiranë, ne do kemi këto situata me nga 6, me nga 7, me nga 10 ambulanca që presin në hyrje. Nëse këtu në Tiranë do vinë vetëm rastet e rënda dhe gjithë të tjera do kurohen në përrethe, kurimi i tyre në spitalet e rrethëve padyshim është më i mirë se vetë kurimi në shtëpi. E kuptoj. Sot vetë kurohen në shtëpi 13.000 persona. Ja, të ndalemi pak këtu se ka bërë presidenti i Republikës Ilir Meta një deklaratë sot që në ditën botërore në fakt të luftës kundër diabetit, zoti Meta ka vënë duke se në vendin ton ka rreth 75.000 qytetar të cilët vuajnë nga diabeti dhe ka edhe një rritje të numrit të fëmijëve me diabet. Duhet sipas presidentit Meta rimbursimi i ilaçeve për kategoritë në nevojë në këtë situatë që jemi, pra situatën COVID, sepse mund të ketë një mbivendosje në anamnezën shëndetësore të një personi që vuan nga diabeti dhe sipas presidentit kjo do ta rëndonte më shumë gjendjen shëndetësore. Kemi informacion në lidhje me këtë çështje? Atëherë diabetikët hynë te kategoritë e riskut. Ndoshta te kategoritë kryesore të riskut e thënë nga vetë Ministria e Shëndetësisë që ngrihet në mars. Pra, personat që vuajnë nga smundjet e qakut janë të prirur, thot ministria, thon ekspertët, që të kenë një formë të rënduar të shëndetit nga COVID-i. Arsyeja sepse vetë virusi godet si mushkrit, godet edhe gjakun. Dhe kjo është një arsye sepse trash gjakun, këtë dimë të gjithë, krijon ato që quhet mikrotromboembolizë, dhe më pas nga trombet që lëvizin në prenë të gjakut, ngecin në enët më të holla të gjakut, arteriole që janë në mushkri, në zemër, unë nuk jam mjek, mjekët i thonë këto, unë thjesht po i përcjell për publikun, mos krijohet keq kuptimin se po bëj rolin e mjekut, dhe pastaj krijohet tromboemboli pulmonare, apo ndodhin infarkte, miokardit që është prekje cipës zemrës, apo ndodhe dhe insuficiencë renale kur preket veshka. Pra këto janë grupë sëmundjes që shkaktohen nga virusi, e thënë gjithmonë nga ekspertit. Po këtë target grupë është tek pjesa e rimbursimit. Hynë të grupi, shiko, të smurët me diabet rimbursohen. Të paktën nëse ata konsiderohen diabet kronik. Kupton, çështja është që ka target grupe të caktuara të cilat nuk e përfitojnë, pra ka një fash kur përfitohet dhe një fash kur nuk përfitohet. Ka patur tentativa nga mjekët e diabetit që kjo fash të rritet, përfituesit e medikamenteve të rimbursueshme të rriten, por të rimbursohen edhe të rimbursohen fishat, ka qenë një kërkesë, të çohet edhe për studentët, pra mbi moshën 18 vjeç, ka patur kërkesa nga më të ndryshme, por kuptohet, buxheti i shtetit ka qenë i limituar dhe prandaj ne jemi në këtë pikë. E kuptoj, po do të shihet tani, do të shihet si do të vijojmë. Por të mos harrojmë, kurat për diabetikët janë minimaliste në krahasim me kurat e Covidit. E kuptoj. Për një rast mesatar, ne kemi thënë, kura shkon deri 1000 euro, sepse hyn dhe antiviralët këtu, që disa prej tyre shiten, jo disa, po në dijenin time shiten në dorë, shiten kanë hyrë kontrabandu, sepse normalisht duhet ishte spitali që duhet i kishte antiviralët si që ka në botë. Në spitalin dijenin time nuk i ka filluar kurat. Është një temë tjetër që do më shumë kohë në dispozicion. Absolutisht. Faleminderit shumë Erion Skënda që ishe me mua në studio. Urim edhe një herë për çmimin e merituar. Faleminderit. Shumë faleminderit Ola. Shumë faleminderit. Do të shkojmë në publicitet.